Po ka pak në ndryshim, me vitin e kaluam se prodhimi është pak kës më i vogël si vjet. Temperaturat e kanë bërë veten, që dini edhe jo, edhe ka rendiment ka më pak. Për së arsye ka edhe ngritje pak çmime, po jo dhe shumë diferencë e madhe. Po dhe fort mall kvalitet këtë vit së dhe s'pa ka qëqë. Po shpici i kuqë kjo ajvorit ka qenë një euro, si vjetë është 1.30. Qëto është pak diferenca, do shtë është edhe pak heret, po edhe pak temperaturët e lortë edhe shqitje ka pak hale ju shumë, që shkim qef nësë trektorë që punim që 25 vite këtë. Po në kej sa kod gjithë, në kej sa kod si gjithë monë, në vëdin, ta shë mja shqitje dhe 50 cent për kilograma petojnë shtrajt, në vëdin, që shë dinë edhe jo dinë edhe na. Po kem klient regull, në këtu jim trektorë të vjetër, mënujem i marë mollin sa matë mirë, prëdhem vendur krejt, kem prej krushes madhe, ta shë edhe pej lopi po bojnë sëmburka, të kuqin e morë mani ka krushe e madhe. Kombinu me, vëdin, pak a ne, pak ne. Pa pash, aja djetë, gjithë familje, pa... Vesh ka fillu, pa, për një shtatur të amën him sezon të shive. Edhe gjatë kjo, deri sot ka speca, blenë vazhdimisht njerës. Këtu shitet në këtë rak, deri sot ka specin e fundin në e mojmë këtu, abden se është i produkt që e përdurëm në si shqiptar mo, pa speca, as më deti së shkojmë. Po këtë lojtë. Po gjithë, kemë sëmburë, ka kemë sëmburë pa djekës, kemë babure, kemë këtë. Trongoj, karot, huder, lëllokën, lëllokën, gjitha i kemë. Cila po shkon ma shumë të? Po në vikin të shkon kjo ajvarit, speci i koqë, që janë në pushime, e tira dhe shkon së mburka, për të rëshi. Ju bles i kemë, se a herët hala, prishën, një, e dyta janë shtrajtë. Më të vërtetë që dikush i ka 100 euro, i loqës i dalin një me vodisha. E janë shtrajtë se, ma shtrajtë janë këtu se shtetet jashtëme. Pre në krasë me vitin e kaluar, a janë ma shtrejt? Pa një herë për herë, qashtu e janë halove, ma vëhen bëhen ma shtrejt. Pa i, na i morëm, qysh me thonë, edhe tajvarit, edhe patijon, edhe spec, edhe gjitha të jo. Kepe, ku ta di unë, lak në tana, apo shtrejt janë bëllë me qëtë rruga. Pa qëre, këta shqiptuar të unë e kanë zanat si për gjithë fest, si për bajrama, si për në vend që me liru e diqka, këta i qojnë edhe manë, alë taja djetë. Po, po dhe ju në i fuërët e për balan të na. I ju, halo, jo për të shi herët është. Edhe pa, edhe që kërë. është koha, po njerë e onëzet, halo, prishën, edhe që funë që ti, funë që ti mujë. Nësaj përket për shqitje, mirë është të shku, ko të interesuar, qëmimet janë stabile, nuk janë shtrejta. Vore tash pak diçka jetë, po jo shumë. Se taj përshama dhe blenë pak, fiton pak diçka jo shumë qash. A më konsumatorë ndonë të mirë, ndonë të nashër, e provojnë, jo pëllëqen e mërë. Edhe kësaj për këtë kolegu jemë shoqim, e ka qëmimet stabile, e ka të fresta, e ka të mira. Sa është tash qëmimi i turshive aktuale? Po më vore të për... Qëmime, për shumë për shumë për patatet, 3 kg në evra, nuk është rajtë. Por të rëshin, për shumë këta specat? Specat. 2 evra, thesin, vojt, 5 evra, mu e bëjmë bërë një zbitje një të dhejtë. Ma te për mirënë, për me ushqyje, mirë për të rëshinë të mira.